Bash, edhe për çata që kanë fushën njerëz gjithë shkallë të smunë me lumë ti pasha bomën. Po vjen keq, ama do të thosëm një natë tjetër. Për çata një natë me të kallzu se po shi dy tre çuva smunë me të pranuar. Njëherë ta qo vallaj vinë nëse u bonami. Po jo, po nga mos u lëndo, po duhet ton rregull, po Po mos nuk dhe ndonë në asë një fije. O, jo, mos të aninë. kërkoj folje, po më bon, kërkoj farë qëlimit kështë se kam, beqe pota me kalu si mësë lëndë, për që ata se muna me lunja në ty. Po shka kështë e bodo meme dhe palidhe dhe sene ljop, gjenja, edhe masane dhe të fujmi. Të rrinë në të A i lutër, ke zotë të hek fujmi. mimet, a ju ke shkru mi hek mimet? Fe që të së më një hiqë ma të meme. Së më një hiqë, kam bo shumë, që shumë meme që kam bo, kam bo shumë. Me Po mujën shka... të hek, se ma kur po hitet e me të lyp, nuk po mdalin mua atë. Pastaj kanë hiqë duhet me hime këshyre dhe herë për shkak se ka probleme për që mbosh ato meme. Kjo Edhe është e vërteta njerëz. një lëndu shumë e shumë njerëz për që ta. Të rëjnë një notë e lumë të rëzotit ujtë familjarisht. Kërë Faleminderit shumë. shumë. Ciao. Kjo është e vërteta. Kjo është...